Situata e klimës në bot vion të kryoj shqetsime. Java e pare korikut si pas të dhënave të organizatës meteorologike botërore të OKB-s ishte më e nëzeta registruar ndo njëherë. Një rekord pas temperaturave të larta të registruar edhe në muajnë qërshori karakterizuar nga një thatsie fort në Spanjë dhe valë të nëzeti në kinjë e shëbëa. Si pas të dhënave të OKB-s, temperaturat e lartat pëndikojnë një zakonisht keqë me pasoja shkatoruese në bjeko sistemet dhe ambientin. Kryesisht vendet më të goditura nga vala e të nxehtit janë ato në Europën jugore ku temperaturat shkojnë mbi 40 gradë. Ndërkohë sipas parashikimeve, kjo javë pritet të shënojë rekorde të reja me Francën, Spanjën dhe Italinë, që janë vendet më të rrezikuara. Temperaturat ekstreme do të pasohen nga stuhi të forta në shumë zona si pasojë lagështirës së madhe, por temperaturat rekord janë shënuar dhe në veri të Afrikës, ku një ditë më parë në Tunizi, temperatura maksimale ishte 28.9 grad. Në vitin 2022 ishën gjeshët e një viktimat si pasojë temperaturave ekstreme. Italia ishte vëndi më i goditur me 18.000 viktima, pjesa më e madhe të cilave ishin gra. Si pas studimeve të bazuar në të dhënat e Eurostat, rritja numri të viktimave është në proporcion të drejt me rritjen e temperaturave. Si pas parashikimeve, pa masa parandalimi pasojat janë dramatike. Parashikohen deri në 68.000 viktima deri në vitin 2030, për të arritur në 94.000 në vitin 2020 dhe 120.000 në vitin 2050.